Kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, ka insistuar se marrëdhëniet e vendit me Shtetet e Bashkuara janë shumë të mira, duke sqaruar se mospajtimi i shfaqur gjatë viteve kanë qenë gjithmonë në lidhje me Serbinë dhe strukturat e saj dhe jo për çështje bilaterale. Në një deklaratë për mediat lokale, Kurti bëri të ditur se Kosova ka bashkëpunuar gjithmonë me SHBA-në për çështje të ndjeshme, duke përfshirë pranimin e refugjatëve nga Afganistani dhe heqjen e taksës 10% për importet, si shenjë e gatishmërisë për të përmbushur kërkesat amerikane. Ai përmendi se aktualisht janë pranuar 50 persona nga ky program dhe disa të tjerë tashmë ndodhen në Kosovë. Kurti theksoi gjithashtu se SHBA-ja ka konsideruar disa herë qëndrimin e tij ndaj Serbisë si shumë të rreptë, por kjo nuk e ka prishur marrëdhënien. "Unë nuk mund të pres nga SHBA-ja që të ketë qëndrimin për Serbinë sikurse e ka Kosova. SHBA-ja e ka njohur Serbinë, e ka njohur edhe Kosovën, janë miq dhe aleatë tanë. Madje janë aleat i pazëvendësueshëm dhe partneri kyç i yni, janë edhe miku ynë special", tha Kurti. Ai shtoi se marrëdhëniet e Kosovës SHBA-së nuk kanë qenë kurrë më të mira se sa tani, veçanërisht në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, duke e cilësuar këtë si një pikë kulmore për vendin. Shtatorin e këtij viti, SHBA-ja njoftoi pezullimin për një kohë të pacaktuar të dialogut strategjik me Kosovën, për shkak të shqetësimeve mbi disa veprime të qeverisë në detyrë. Kurti e cilësoi këtë situatë si një konfirmim të bashkëpunimit të ngushtë me partnerin strategjik dhe nënvizoi se vendi do të vazhdojë të punojë ngushtë me SHBA-në për çështje të sigurisë dhe interesave kombëtare.